Banorët e njësisë 11 tashmë do të kalojnë në një rrugë të asfaltuar dhe të ndriçuar. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj, ndërsa inspektoi përfundimin e punimeve të rrugës Besnik Hidri, u shpreh se e gjithë zona e Bregut të Lumit po punohet që të ketë të njëjtin standard si qendra e kryeqytetit. Bregu i Lumit prek sot njësi 11, njësi 9, njësi 8, njësi 4. Dhe nëse viti i parë ishte viti emergjencave, viti i dytë ishte viti i zonave qendrore të Tiranës, viti i tretë ishte viti i fshatrave që lidhen me Tiranën me komunat që u bashkuan, viti i katërt është viti i periferive. Dhe siç e shikoni, ne kemi kaluar pjesën më të madhe të gushtit në periferi. Ne duam që gjithë zona Bregut Lumit në të katër njësitë të lidhet me Tiranën dhe të ketë një standard, si në ndriçim, si në infrastrukturë, si në fibër optike, si në kanalizim, si në ujë. Ai shtoi se edhe në këtë zonë rikualifikimi urban ka sjellë jo vetëm kushte më të mira jetese për banorët, por edhe ka rritur vlerën e pronës së tyre. Ndaj dhe më vjen mirë që nëse në herën e parë diskutoi çfarë do ndodhi me shtëpinë time, sot njerëzit flasin për vilën e tyre. Është e njëjtë ndërtesë. Fjala vil nga fjala shtëpinë dyshon vetëm për faktin që janë kuruar muret, janë ulur bazamentet, nuk rrethohen njerëzit me bariera për të mbrojtur nga njëri tjetri, po e trajtojnë komunitetin si një shtëpi të tyre të përbashkët. Mbetet që ta ruajmë të investim, që ne të kalojmë në investim tjetër. Kryetari i bashkisë kërkoi mbështetjen dhe bashkëpunimin e banorëve që të mirëmbajnë investimet, ndërsa siguroi se deri në fund të mandatit të parë, të gjithë qytetarët e kryeqytetit do të ndjejnë investimet dhe punët e Bashkisë së Tiranës.